Kjo pasaj është e paimagjinueshme për institucione dhe prandaj shpesh e kam ndarë këtë logjikë në institucioneve të drejtësisë, pra SPAK-u që pa diskutim është për të inkurajuar dhe institucionet e tjera të drejtësisë të cilat janë ende në formim më sipër, po e quaj të reja, por që ky është edhe ky për shembull është një test për të parë se sa fuqi kanë për të mbajtur presionin po themi politik. Në rastin e vulës të siglës të simbolit të Partisë Demokratike, po u mbet 6 vjet të zvarr. Pra 6 vjet jo, po 3 vjet, 3 vjet po. Okej. Zoti Selani, të po i pyes sa priorite, duke qenë se 6 vjet është mbet kyrën në fakt. Çfarë ndodh nëse gjykata është pafajtore? Pra, si është procedura? Shikoj gjithë. Duke qenë se vetë deputet po i pyes a priori, nuk ja uroj këtë, gjithsesi uroj skujt, po flas. Gjithë logjika është, gjithë logjika e kësaj lufte, nuk bëhet për se aty nuk ka asnjë element që më dëmton mua, po themi si person. Gjithsa bëhet për mandatin e deputetit. Okej. Pra, nëse ka një vendimarrje nga gjykata e apelit, përfaqësi duan që mandati i përfaqësues si deputet të digjet, pra të ndërpritet. Pra kjo është e gjithë lufta që bëhet edhe gjithë duan të çojnë burgun që bëhet, por nuk ka gjë se këtu dini ju të ketë shkuar në burg njerëz për vrasje, jo më për denoncim. Pra është rasti i parë në fakt edhe në Shqipëri që për denoncim. Pra se e kam thënë edhe në gjykatë, por me qenë se jemi, po e bërsëris, ka ose kallëzim penal, ka ose denoncim. Pra nuk ka një vepër, si që thoshte ky viktima aty, që është kallëzim publik. Po që është këtë term kallëzim publik? Pra nuk eksiston. Nga ana tjetër, ajo është në 100% elementëve vërtetuar dhe unë nesër do publikoj po ashtu përgjime se si e gjithë procesi është ndërtuar me bazë në një dëshmitare, pra gjithë tjerat janë favorin tim, është një dëshmitar që e ka paguar policia dhe thotë që më ka dhënë leksa lënje, sepse do nxjerr përgjime zyrtare të prokurorisë, të cilat janë zyrtare, pra nuk janë mia, janë përgjime zyrtare ku drejtori i policisë fierit, ish drejtori i policisë fierit, nën drejtori i policisë fierit, ish drejtori i përgjithshëm i policisë, ish prokurori i krimeve të rënda, ishin nën vartësi të një personi i cili e kishte bërë skemën plotësisht. Ju thoshte që ka marrë paratë për të bërë këtë lojë, ju thoshte i urdhëron dhe sa herë ajo për paratë. Prokurorisë për jetuat. Të prokurorisë, zyrtarët të prokurorisë. Që janë dosje. Të cilët janë më zë dhe me figurë. Nuk janë në dosje, prandaj do t'i nxjerr. Pra janë në dosje. S'keni kërkuar përfshirje në dosje? Janë në dosje si audio, por prokuroria qëllimisht, pra OPG-ja nuk apo prokuroria nuk i ka zbardhur këto, duke i lënë në audio. Ne i kemi po themi jemi marrë me to dhe po do t'i nxjerr po ashtu me audio për të parë se si një proces ndërtohet nga fillimi deri në fund me këtë gjë. Kam po ashtu njohur me çështjen edhe gjithë faktorin ndërkombëtar në lidhje me këtë çështje sepse nuk ka të bëj e ritheksoj me asnjë element të ndonjë afere timen, por ka të bëj me një denoncim publik. Ky ishte në rastat që në mënyrë efektive ka qenë efektive në mënyrë të shpejtë, pra kam denoncuar në orën 11, ka shkuar ka bërë dënimin në orën po themi 10 të darkës. Po ndërkohë kjo është bërë për pra cili është elementi këtu po themi malin që shmanget nga diskutimi për shkak se ka futur prokuroria këtu. Këtu thelbi është ky. Hapja e këtij procesi nuk është vetëm për të treguar edhe për të trembur cilin do tjetër që mund të bëjë denoncime. Hapja e këtij procesi është në fakt për të shmangur nga dënimi i ri Agron apo Geron Xhafën. Pra, nëse nuk do të ishte ky proces, do të shkojë hetimit për trafik ndërkombëtar droge, ti do të kishte një dënim të ri. Ata e lanë të lirë që t'ikte, që nuk duhet lënë. Në çdo rast ju e dini që kur vjen person në kërkim, të arreston policia, të mban këtu, bëhet procedura me Interpolin dhe me shtetin që ka dhënë dënimin edhe kështu me radhë. Kështu që kjo bëhet të gjitha për të shmangur nga dënimi i ri Fatmir Xhafën, pra vllain e vet. Okej. Zoti Selani, duhet ta mbyllë këtë kapitull, flasim pak për zhvillimet se do kemi mundësi të flasim sërish. Shpresoj mos jeni mos dënoheni, mos shkonin në burg. Nuk po them për dënim, ai i takon drejtësisë, por realisht burgun se harroi askujt. Por ndalim pak tek opozita, zoti Selani, dje kishte patur një përballje të ashpër gjithë opozita, por edhe ju personalisht me ministrin e Brendshëm në komision. Po është edhe situata e tillë, apo?
Pra është një situatë e cila sidomos gjatë muajve të verës ka qenë degradim, pra rendi dhe siguria publike, shoqëruar me pasigurinë e qytetarëve për të pasur një jetë normale është në nivelet të tmerrshme. Pra pavarësisht se sa raportohet apo jo, problemet më të mëdha përtej lajmeve të kopshme që transmetohen në media për shkak të vrasjeve të Tritolit etj., qytetarët përballen në mënyrë më agresive me ajdut që ju shkojnë nëpër banesa dhe që nuk gjejnë ndihmën e policisë, me krim ordinerë të përditshëm dhe po ashtu për elementët e tjerë të cilët as i bëhet fjalë të përgjigjet dot në ministër se janë lidhje e Ramës, krimi organizuar që është në nivelet më të larta. Pra po ta shikoni vraset që janë, se ja thashë edhe bie nëse ndoqët ministrit, pra vrasjet që bëhen. Ndoqëm se priset kishte dije në emision, kështu që prandaj ndoqëm. Vrasjet e krimit, vrasjet që vinë po themi si porosi e krimit të organizuar nuk zbardhen. Janë më të rralla për shkak se janë çimentuar në terren grupet e krimit të organizuar, pra nuk ka më luftë për territor. Territorin e kontrollojnë grupet të caktuara, të cilat e kanë mbyllur resapin qoftë me institucione shtetërore, qoftë me kundështarët e vet dhe njohin autoritetin e atij, po themi, grupi kriminal për zonat të caktuara. Të vetmet vrasje që zbardhen janë këto e pat që kishin kapur një njerëz në azil që nuk lëviste dot, kishin dënuar një grua për një kotec në një vend tjetër, edhe ekstradimet nga Dubai, deportimet nga Dubai. Edhe këtë po e sqaroj që nuk ka së pari një ekstradime, thash deportime. Po së pari një ministri i brendshëm nuk ka punë me ekstradimet. Pra është ministri i drejtësisë që bën marrëveshje. Së dyti, për cilin do që nga këto, nga këtë qeveri, nga këto, është se nuk po them që është idiot.